Kanti thot, kur dikush të akuzon për diçka që nuk e ke bërë, ose e ka bërë vetë, ose do ta bënte vetë në vendin tënd. Dhe kur vihesh përballë akuza shtilla, është në fakt barra e akuzuesit të provojë akuzën, nuk është barra e të akuzuarit të provojë që nuk e ka bërë atë për cilën akuzohet, por zotëria më dha një mundësi për shkak të paaftësisë proverbiale në raport me shifrat, që unë të përgjigjem thjesht. Po sikur fondet e vënë në dispozicion për ndërtimin e shkollave në Bashkimin Evropian, në raport me fondet e vënë në dispozicion nga qeveria për ndërtimin e shkollave, të rezultojnë më të larta në shpenzim për investim se sa fondet e qeverisë. Çfarë duhet bëjmë me gjithë këtë çarçaf që sa po u varë këtu në foltorën e kuvendit? Po sikur të gjitha investimet e bëra nga qeveria shqiptare për shkollat, një për një, në aspektin e kostos të jenë më të ulta se sa investimet e bëra nga programi Bashkimit Evropian, po në aspektin e kostos për të njëjtat standarde dhe kritere, çfarë i mbetet para forcit? Para forcit i mbetet ajo që i ka mbetur gjithmonë në fakt. Humbja. Humbja që e ka në konstitucionin e vetë mënyrës të të qëndruarit në skenën politike, qysh në ditën e parë. Humbja që e përgatit me druart, me gjuhën dhe me qëndrimet e veta çdo ditë. E pra, mua fondet e Bashkimit Evropian lulëzim, më pëlqejnë jashtëzakonisht shumë. I jam shumë mirënjohës, jo vetëm Bashkimit Evropian, po të gjithë partnerëve tanë që na ndihmuan dhe na ndihmojnë në këtë proces, që nga Brukseli deri në Abu Dhabi, që nga shumë kryeqytetet të Europës, ku vendet caktuara kanë marrë përsi për të kontribuojnë për shkollat, drejt për drejt, deri në Ankara, por po të them që në aspektin e Niko Qirlëkut në shpenzimin e fondeve, jam shumë mirë njohës të gjitha tyre që kanë punuar për këtë projekt, sepse kanë garantuar që ne të bëjmë më shumë me më pak. Po kështu, edhe me koston e apartamenteve për të njëjtat standarde. Kështu që atë fjalën hajdut që të kam bërë majt gjuhës, gëlltit e brënda, bëj gjuhës një kthes në drejtim të ezofagut, edhe her tjetër kur nxjerr gjuhën këtu, matë e mirë kur fletë për hajdutri e për hajdut. Dhe matë e mirë kur të regonë se si shpërndrahen parat e lejëve të ndërtimit në zyrën e kryetarit bashkisë. Matë e mirë kur fletë për rath të afërmish që merren me ndarjen e indulgencave duke shfrytzuar zyrën e kryetarit bashkisë. Matë i mirë këto edhe bëu burr një herë të paktën. Të ka ardhur prapë rasti të bëhesh burr, por nuk po e shfrytzon. Dhe sa për pranë njerëzve, nuk ma tregon dot mua ti. Se e kam thënë dhe përpara dhe e them përsëri. Dhe e them me shumë krenari, kjo nuk është në izotësi,
në raport me tjerët, po sa kilometra dhe sa njerëz kam takuar unë për shkak detyrës, lui kanë takuar bashkë të tërë kryeministrat që nga formimi i shtetit shqiptar, kurse zotrodhe nuk takon dot as partinë tënde sot. Nuk del dot nga zyra të shkosh të takosh njerëz të tu të partisë tënde dhe më tregon ti mua se ç'është të jesh pranë njerëzve. Pranë njerëzve është ajo që ti nuk e mëson dot, se je vonë për ta mësuar. Po të paktën dilu zot atyre njerëzve tu se i ke edhe 95% edhe mos i lër rrugëve. E mos hajde këtu të bësh leksione morali, e mos hajde këtu të ndysh shtëpitë shqiptarëve çdo ditë sa herë del ule ngri hajduta e kriminela, e bosa, e stërbosa, se nuk ta ka bosh një iluzim.